në këtë biset që u bë me kolegët grek, ishe pikërisht fakti që u insistua dhe besoj kam luajtur dhe unë rolin tim aty që të mos ishin intervistat të ndara, po të ishe një konferencë shtypi, pikërisht për të mos mbi vendosur pyetje dhe për të qenë sa më shterus në përgjigjet e ti dhe kështu u vendos që të gjithë gazetarët grek, të gjithë kanalet greke vendosen që të vënin kamerat e tyre dhe të njëkohësisht të bënin pyetjet. Ishin pyetje shumë interesante, po mbi të gjitha do thoja që pyetjet më të rëndësishme ishin ato që kishin të bënin me integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe sfidat dhe alternativat që zoti Rama u jep shtetasëve shqiptar në atë që quhet politikbënia e vitit për zgjedhjet e ardhshme, po mbi të gjitha vizionin e tij për Bashkimin Evropian. Pastaj fol pak për Vorio Epirin, sepse një kolege greke nuk e kishte idenë se termi Vorio Epir nuk përdoret më. Gjithsesi, kjo është ajo prapaskena e vogël. Por pyetjet e tjera ishin shumë interesante dhe zoti Rama me shumë qetësi u shpjegoi kolegëve grek të gjitha ato që ata interesoheshin. Kishin mundësinë të bënin më shumë se një pyetje, qëndruan gati 40 minuta aty dhe në fund u fotografuan të gjithë, si ne, unë dhe kolegu Marko ashtu dhe kolegët grek, u fotografuan me kryeministin shqiptar dhe u përshëndetëm shumë përzërmërsisht. Ndërko, Artur, kolegët shqiptar ndërko mbetën blokuar për disa orë në kufirin që lidh dy vendet dhe gjithashtu kryeministri foli edhe për një mas që i rëndon pa drejtësisht mbi kolegun ton, gazetar Marin Memën, dhe tha që do të ketë një kërkesë zyrtare edhe nga qeveria shqiptare. Mund të sqarosh të dyja këto çështje, nëse ke mundur të mësosh diçka më tepër? Po, ta nisim nga fakti që çfarë ndodhi në kapësis dy ditë më parë, e vërteta është kështu. Asnjë koleg, asnjë media, asnjë gazetar, shteta shqiptar, i televizionet shqiptare nuk u pengua të kaloj në kufi. U penguan pajisje transmetuese. Është një procedurë doganore e cila duhet kryer. Tani, nëse nuk e kryejtë në Shqipëri, apo e kryejtë në Shqipëri që e din ata të cilët u nisën për të ardhur. Ajo që unë di dhe kontakti personal që unë pata si me drejtorin e doganave në Greqi, ashtu dhe me rajone e policisë të kapshqisës, ishte, se arim ishte shumë i qartë. Nuk kanë procedurën doganore, do na duhen, janë dy alternative. Me që sot është ditë pushimi, nuk mund të kryet procedurë doganore, atër do na duhet një leje posaçme, nga Ministria Jashme, dhe ne nuk kemi asë lloj problemi për të kaluar njerëzit. Dhe ashtu ndodhë. Pra, një procedurë doganore e cila nuk u kryet në kohë, kanë shkuar dhe erë të tjera në Greqi dhe nuk ja kanë kërkuar diçka të tillë. Jo, pikërisht të po dhe, kolegët ka shkuar shumë herë të tjera në Greqi dhe nuk kanë patur asnjë problem, sepse nuk kishin dhe këtë problem kolegët, kishin problem aparaturat. Nëse kolegët kujtojnë rastin e 12 majit, kur zoti Rama mbriti në një vizit të ngjashme dhe në një miting të ngjashëm në Greqi, atere ishe bërë njoftimet, ishin bërë shumë më herët, notat ishin dërguar shumë më herët në përmjet ministrisë së jashme, dhe nuk ishe problem, por ishe një procedurë doganore, pra e kishin kryer veprimin doganor të teknik, dhe njëti staf teknik e kishe kryer veprimin doganor, dhe atëherë nuk ishte asnjë lloj problemi. Këtëherë nuk e kryer të veprimin doganor, duke kujtuar me gjasa se është i panevojshëm, ose duke kujtuar me gjasa se kjo gjë është kryer automatikisht nga Ministria Jashtme Shqiptare. Ishte një keq kuptim, u zgjidh me një ecë, apo ambasada shqiptare telefonoi Ministrisë Jashtme, në pak minuta ka të paktën nga informacionet e mia dhe i kam shumë të sigurta informacionin Ministrisë Jashtme Greke, ka zbritur në punë shefja e protokollit, e cila ka urdhëruar me një Erdoganën të çlirohet gjithë situata dhe ka dërguar një shkresë personale të saj, me urdhër të saj dhe me kërkesë të saj, e cila i ka kërkuar që të lejohet me njerë pa isë të transmitu se të kaloj kufirit. Dhe Gjoj, ne të gjithë që punojmë të lezone, dim se sa kushtojnë këto loj pa isës, dhe kjo procedurë doganore kërkohet pikërisht sepse shtetet mes tyre dëshirojnë të mos ketë trafikim të këtyre pajisjeve. Flasim për pajisje kushtojnë nga 150-200 deri në 500.000 euro kushtojnë këto pajisje dhe trafikimi këtyre nga një shtet në tjetër ka qenë shumë real, ka ndodhur disa herë. Datë procedurat doganore janë shumë të thjeshta. Çfarë do thotë kjo? Pronari kësaj pajisje transmetuese, nëse është si televizion, si privat, kushdo që ofë është një person juridik, e plotëson një list në të cilën, pasi sqaron targën e mjetit dhe llojin e aparaturës, ka një list në të cilën ka numrat e serive, listën komplet të detajuar se çfarë përmban kjo pajisje. Ajo pajisje deklarohet në dogan, vulloset CMR-ja dhe kalon lirisht. E njëta gjë është dhe për kthimin. Të njëjtin dokument në kthim e deklaron dhe merr vulën e daljes. Nuk është problem, është një procedur shumë rutin, më duket se kushton një thjesht një procedur 70 euro në dogan, nuk është një procedur e vështirë, nuk
nuk është asgjë. Të njëjtën gjë e kryen te televizionet greke sa erdhi në Shqipëri. Po nuk kam patur asnjë problem, as kam vonuar asgjë. Gjithsesi është i keq kuptimi i cili unë mendoj që nuk ka vlen më të merremi por të fokusohemi te rasti Marin Memës, ai poshtë një rast tragjik, një rast që qeveria greke asaj kohe është një nga rastet më të hidhura që të paktën në këto 25 vitet e mia të karrierës, më ka lënë një ngashjet më të hidhura që mundet të ketë një gazetar për një koleg, pikërisht sepse Marin Mema megjithmonë nuk ka kryer asnjë krim, është një emision të cilin ai ndjek rrugën e historisë, ndjek gjurmët e historisë, nuk është për të keq kuptuar, është vështrimi i tij se si shikon zoti Mema situatën dhe nuk duhen asë mënyrë, nuk mund të sulmohen gazetarët, kjo është një tragedi, ka ndodhë vetëm në Greqi dhe mua më vjen shumë keq, që kam qënë një ndër gazetarët që kam transmituar atëre lajmin me lotë në sy për kolegun Marin Mema, sepse është me gjithë më një profesionist i shkëlqyer, një njeri, mbi të gjitha një djali mirë, një shok i mirë dhe një koleg i shkëlqyer. Urojmë që tani më të dëgjohet prej autoriteteve shqiptare kërkesa për ta hequr këtë deportim apo këtë ndalim hyrje në Greqi, sepse nuk e nderon Greqin të ndaloj hyrje në gazetarve, apo të vështirësoj hyrje në gazetarve, ka ndodhur rëndom edhe rastet të tjere, ka ndodhur kolegut mentor Kikia, për shumë i cilu mbajt për 4 orë në aeroport para një për 6 muajsh. Flasim për ngjarje dhe fenomenet të cilë nuk e nderojnë Greqinë, e shqetsojnë të gjithë, na shqetsojnë të gjithë ne që besojnë në fjallën e lirë, dhe mi të gjitha në lirin të kryem profesionin tonë, cilë është një profesion fisnik, dhe mi të gjitha, pa tjetër herë pasere krijojmë dhe armiq, na kritikojnë dhe na shajnë, por ne thjesht bëjmë punën tonë dhe kjo është detyra jonë të pasqyrojmë ato që ne shikojmë, ato që dëgjojmë dhe ato që besojmë. Gjithsesi uroj që kjo të mos vazhdohet më nga ana greke, për asnjë lloj gazetari, për asnjë qytetar shqiptar nuk ka arsye pse të ndalojë të hyjë, mbi të gjitha këto vendime janë marrë pa vendim gjykate, janë vendime që i ka marrë një zyrtar nga një koltuk aty pa qenë i informuar dhe me gjasa, pa qenë i përkthyer mirë tekstet dhe pa patur një akuzë serioze ndaj personit i cili akuzohet dhe ndalohet të jetë në territorin grek. Është një tragjedi, një rast shumë shqetësues dhe uroj që të mos ndodhi më, Xhoj. Artur, dhe një pyetje të fundit, më shumë me batut ka patur edhe një tërmet në vizitën e Ramës që përkohoi me vizitën e tij. E tundi fort Rama, e tundi Selaniku pikërisht me prezencën e ti dhe me fjalët e forta që tha nga Selaniku. Kështu komentua nga të gjithë gjithësisht, me që ndodha aty dhe unë e ndjeva goxha tërmetin dhe tërmeti më duk më i lehtë se fjalët e Ramës.